Emrin vajzave kush e ka vënë Luna, kush e ka vënë Luna? Unë i dhes matkës 5 opcione, edhe matkët preferoj Lunën. Kisha një lisi, thash zgjidh nga këto 5. A mund pëlqejnë 5-ta, zgjidhe ti, po ta lë ty zgjedhjen e gocës. Edhe e ka zgjedhur matkë. Kurse për Matean? Për Matean e kemi zgjedhur kështu nga që ishim 7 xhani xhemelare, ishim binjake dhe do i vinin vendosnim emrat Gea si Gerta, Matko, Matea. Do të thënë me dy shkronjat e para të emrit. Por ju vetëm Matean keni? Po, për ka qenë një periudhë e zeze jetës që unë para... Jo, nuk është se flasë, po. Është një plagë që është gjithmonë aty dhe sërë që e flasim më ngacmohet, por po, falë Zotit kemi vetëm Matean dhe e kemi shëndoshe mirë, se mund t'ishtë edhe më keqë. Kështu që... po, kemi humbur njërën nga vajzat. Gean. Dhe unë i thash Matkos që në momentin që humbi Gea, le t'ja vëmë vajzës që jeton emrin Matea, sepse me humbjen e Geas ka humbur dhe Gerta. Do më thënë, Gerta, Gea, me vdekjen e saj, ka vdekur dhe i pjese imja.